duke i bllokuar rrugën zjarfikses. Ronaldo e kaloi audion tek ti pak momente për të na përcjell situatën aty. Dakor, me sa duket është i pamundur për momentin transmetimi drejt për drejt me Ronaldon, por me pamjet do të qëndrojmë në Milot, por edhe tek sheshi Shqiponia, siç e shikoni, vjen në njëjta situatë për Milotin ashtu edhe për Tiranën, aksi rrugor ku është mosbindja civile, e shikoni është zbrapsur zjarfiksja. E cila ishte aty për të shuar flakët që ju vendosën shkurreve. Vjen ky qytetar që është në tokë dhe çohet tashmë që zjarfiksja është larguar.